Mirë, unë lajmërova dhe pak më parë që do kemi një të ftuar për ditën e sotme, kam kënaqësinë të ju prezantoj zotin Ismail Hodaj. Ismail, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, dhe gëzuar. Gëzuar dhe vetë mbar dhe shumë faleminderit që pranove ftesën të ishe sot në ditën tonë të re. Ashkëlenësia e ime që të jem sot në këtë ditë veçantë i ftuar këtu ke ju. Në fakt, për gjithë ata që nuk e njohin zoti Ismail Hodaj, me të cilin kam kënaqësi të ritakohem sërish në të njëjtën logo televizioni, por në një emision tjetër, dikur bashkë në emisionin Ngjyra, i ftuar për atë çka kishte sjellë risi në lokalin e tij në Gjermani ku jeton prej shumë vitesh. Le të bëjmë një prezantim të shkurtër për ata që nuk e njohin. Zoti Ismail Hodaj është ish aktor i teatrit Skampa, por më së shumti i njohur në shtetin e Kosovës për recitimet e tij patriotike dhe njëkohësisht për këtë arsye është vlerësuar dhe me vlerësimin e lartë qytetar nderi. Zoti Ismail, falenderoj edhe një herë, më vjen mirë që të rikam sërish të ftuar për të folur tashmë jo për Hokan, atë restorantin tënd atje në Gjermani ku ju jetoni e ku para shumë vitesh futët tavën e kosit si pjesë e traditës së qytetit të Elbasanit. Kjo ka qenë edhe arsyeja e ftesës edhe e bisedës tonë para shumë vitesh në emisionin Ngjyra. Ndërsa sot do të flasim për diçka tjetër, unë e thash dhe pak më parë, zoti Hodaj vjen për të festuar ditën e verës, ndërkohë jemi duke ndjekur pak çaste për të mos e lënë atë çka tham pak më parë. Kjo ka qenë intervista jonë e dikurshme duke folur për Hoka Bar në emisionin Ngjyra, po në televizionin Skampa. Shumë emocione të ke shikoj më. Jemi ca më të vjetër të dy, pas ka shumë kohësh, por... Edhe Ngjyra ka të ndryshë plotë. Po, në ka të shuar Ngjyrat, pesha pak. Në gjithë atë, zdo kohë ka bukurin e absolutisht po, absolutisht po. Baj mund që ka shumë një bisedë shumë e këndshme, për t'ja rikujtuar pse jo edhe publikut atyre të cilët janë besnik të televizioneve lokale edhe të intervistave që zhvillohen në të ndër vita. Mirë, do të kalojmë për arsyen për cilën do të flasim sot. E thash dhe pak më parë që ju vini në Elbasan për të festuar ditën e verës 27 vite që nga momenti që keni emigruar në Gjermani. Po. E kemi thënë dhe pak më parë që... Ta marrësh vedhën, po ta marrësh vedhën. Ju kërkojmë dje, sepse ne sot kemi një bashkë prezantuese të vogël, e cila ka tekat e saj dhe ne doja vlosojmë të gjitha. Prandaj unë ndjem edhe tepër i emocionuar sot, se kam dy moderatorë dhe... Sigurisht, sigurisht, do të bëjmë pyetje xhaxhi? Do t'i bëjmë? E pyesim një arsye. Elin është përshëndruar tek veza. Sot edhe unë ke veza jam përgjendur me të drejtë. Dhe pikërisht do të flasim për këtë traditën tonë të bukur. Sa të kishte marrë malli, do të pyesja unë në fillim? Po, nuk ka një stimat se kam për shtypjen. Po, ju that 27 vjetë dhe kam mësi disa nga shikusit, kësë mjë ofin mirë, thonë 27 vjetë partë në Shqipëri. Jo në Shqipëri, për ditë vere, e thamë. Por unë, për ditë vere, kam 27 vjetë pa e festuar në Elbasan. Edhe një shkak, edhe vetës si thash një ditor, si ka mëse 27 vjetë parti për ditë vere, kje festa ma e bukur, mirë për ne fokusohemi më shumë për të ardhur në Shqipëri për vitin e ri. Ati ku ditët e pushimeve janë më gjata? Po, edhe po, kemi ko të përbashkët edhe me gruan, se nusë e ime shëmësusat edhe ka pushime. Pasaj fokusohemi për pushimet e verës, edhe dita e verës bje në mesë. Edhe planet nuk në... Nuk përputhe. Po tani... E vendose. Unë vje gjithmonë 5 javë në shtator, kë janë dhe shumë aktivitete këtu në Elbasan, edhe tani ka vendosur dobi 2 javë në mars, edhe 3 javë ose 4 javë në shtator. Se ka shumë i knaqur? Po, jam ndjerë, kam kujtuar atë parë fëmirin time këtu këto ditë. Ishin ato kohë të bukura atëherë, kur ne nuk i kishim këto kushte. Sot, peson po hareja ishte shumë e madhe, me ato batanijet që mërnim edhe dinim ke rapi mansit familjarisht me komëshi, me njërë zithë atëja ishte një festa ma, po këtë feste ka ruajtur vetëm Elbasani. Edhe ne kemi detyrim sot, që të parve
tanë, t'i themi faleminderit edhe ta trashgojmë këtë fest, ashtu siç edhe po trashgohet se kjo duket edhe në manifestimet kaq madhështore që janë organizuar në qytet. Duket festa ka marrë përmasa edhe më të mëdha, ka marrë përmasa kombëtare sot festa ditës verës. Edhe duket që kjo do trashgohet edhe gjithmonë do vije edhe më bukur dhe më mirë. Është kënaqësi ti jesh në Elbasan për ditën e verës. E drejtë, megjithatë, pas 27 viteve i bie shumë vite. Çfarë gjete ndryshe dhe çfarë gjete njësoj? Këtë din gjithë moshatarët tanë që çfarë gjete ndryshe dhe çfarë njësoj. Dikur festohesh dita e verës, e dishim gjithë menyn çfarë kishim në tavolinë dikur. Po, çdo familje do kishte një gjeldeti, do kishte atë pakon me një ballakumë, me një portokall, mollë dhe carra brenda palafik. Ishte edhe ajo dashuria që ne ndanim atë pakon me komshit, me njerëzit. Kjo më duket ka humbur pak. Do të thonë, koha evolon, edhe njerëzit janë kanë aktivitetet e tyre, kanë hallet, punët e tyre, gjithë edhe nuk kanë kohë për gjithë edhe mes familjeve ekziston akoma kjo. Mes miqve të ngushtë, mes familjarëve të ngushtë kjo gjë ekziston ende. E me gjithë atë, gjelideti duket si kur ka humbur si tradit. Edhe gjelidetit ka humbur, nuk, po, nuk e ndjej aromën, kaloj të këfura gjebatit, vjen të mirë bukë ndjej. Edhe balakume, se balakume nuk kanë... Po, balakume nuk... kundërmonë Elbasani. Ndërkohë ne kemi sjellë një tradit të vjetër, si që është larja e syve me ujnë me trëndafile, me petale lulesh, jo trëndafilesh, me lule të ndryshme. Tu sot, a? Po, jemi përpjekur që nëpërmjet kësaj tavoline të vogël të sjellim një pjesë të traditës me histet atë që ne sapo folëm. Jo, është tamam histja, ja, palafiku është këtu. Po, kemi sjellë të gjitha elementet. Mollë, portokalle, ja, kjo është. Kjo është histja, kjo është ajo që ka festohe. Të kishte marrë malli? Malli është shumë i madh në çdo kohë. Po ta festoja live ditën e verës pas 27 vjetësh, ishte e veçantë dhe kam nga data 10 që ka filluar e deri sot kam munges gjumi shumë, se unë duhet të jetoj të gjitha. Të gjitha dhe ka pasur vërtet shumë aktivitete të cilët të lën pa gjumë në një farë mënyrë nëse i ndjek të gjitha. Dje në orë 11 isha në fushën e sportit vjetër atje. Ishte finalja mes shkollës Krisoforidi edhe si e ka jo shollë. Kjo është e fesë. Po një shkollë tjetër. Nëse e gjejmë. Edhe fitoi Krisofori dhe mora vesh që ajo kishte marrë shumë kupa. Edhe bravo qoftë. Do them që pash edhe atje finalen, erdhën disa shokë të mi, erdhi Klement Markun pa aty ku gjen kotha për gjithë aty, thashëm po, du t'i shijoj gjithë aty, marrë me vete kur ti ikin në Gjermani. Shumë e drejtë. Çfarë mbar mend tjetër nga festimet e ditës tonë të verës dikur? Dikur. Se un kam përshtypjen që një njerëz që vjen pas 27 vitesh për të festuar ditën e verës, më shumë se sa jeton dhe përjeton ditën e verës që po përjetoni ju, është ajo nostalgjia e viteve. Të paktën mua personalisht kjo më ndodh. E jetoj, e shijoj të tashmen, por sigurisht që emocionohem dhe jam shumë me nostalgjinë e viteve të kaluara. Duke ditur shumë mirë që edhe kjo e tashme që po jetojmë në këto momente, mbas disa vitesh do jetë shumë e bukur në kujtime, tamam, se sa është tani në të tashmen. Ashtu, ne dinim, atyre s'kishim atë celular, mjetë të komunikimi, si të lidhe që s'kishim, por ne takoheshim. Kishit njëri tjetrin. Ishte, ajo kishim betë, po, kishim betur një tradit, ajo që ne gjithë djemë të lagjes, shokët, takoshim ke sheshi aty, ishim të gjithë të veshur me robat më të mira që kishim, në atë kohë, edhe se cili kishte një kesë në dorë. Për të shpërndar njëri tjetrit. Po, e ndashim kush kishte dy molli, i pëshim një molli, mërshim një portokall, o në morë sa kokra arra kishte i ndashim, edhe nisëshim të rapi mancit, shpesher edhe në byshek. Edhe pesonim gjithë shokë. Normal, edhe familjet shkoshin, po ne kishim më shumë kjef. Ne mosh të vegjlit që kishim kjef më tepër të rini me njëri tjetrin, me shokët. Edhe ishte një ditë krejt e veçantë. Dita verës e prisnim një natë parë, normal, rrishim pa gjumë. Prisnim sa të zbardhë dita. Ndërkohë, çfarë të ka pëlqyer
Se ju vërtet nuk keni ardhur për 27 vite, por sigurisht nëpërmjet mediave sociale, nëpërmjet miqve tuaj, e keni parasysh se çfarë ndodh dhe si kanë ndryshuar gjërat. Tani dita verës është një festë për gjithë vendin, nuk është vetëm Elbasanit, për fat të mirë është një festë zyrtare ku të gjithë kanë pushim, në të gjithë vendet, në të gjitha qytetet festohet. Për gjithë Shqipërinë? Për të gjithë Shqipërinë, është pushim për të gjithë Shqipërinë. E po ti thoj Elbasanit faleminderit gjithë Shqipëria se prej nesh e kanë. Sigurisht, sigurisht. Dhe është një festë që tashmë festohet me traditën të mbajtur, por sigurisht edhe me gjëra dhe elemente të reja. Çfarë të ka pëlqyer dhe të ka surprizuar, le të themi, në të gjitha këto gjëra të reja që kanë ardhur? Tani të surprizon është një fest masive. Madhështore, kjo, masive. Edhe kjo pasurohet edhe është trashëgim, po më duket edhe më zhvillim më tepër që nga fëmijët e vegjël aktivitete, nga kopshtet fillojnë aktivitetet. Kjo është për t'i përmosur ata me festën. Po, në zejtari edhe aktivitetet e shumëta sportive që fillojnë edhe ato nga kopshtet e nga shkollat fillore. Edhe kjo është një bler tjetër e Elbasan, se dikur festohi, po nuk ishte e festonim kështu privatisht si qytet. Ishte familjare. Po, ndërsa tani ka është në sesi kombëtar kjo, dhe normal është hapur e zhvilluar më tepër, tani kushtet janë edhe më të mëdha, tani shikojmë qull me arra, tavë me pestil. Të gjitha gjërat tradicionale në një ditë. Gjelin e detit s'po e kapim shumë, tani se konsumojmë për për vitin e ri. Për vitin e ri, mirë po janë këto tash i tjerë, se tash ka shkosh në për lokale që gjitha janë sot të bllokuara kudo sot në Elbasan. Edhe festohet me këto që thash, me qull me arra, me tavë me pestil, me kinj të pjekë, tjere, tjere, tjere. Ndërko, e ruajtët traditën? Keni bërë histet? Po, po. Unë për të qenë korrekt me ju sot, këtu në orën 8, edhe më vonë më kaftuar një familje për të festuar me ata, më ka lënë surprizë se ku do shkojnë, po ku do të shkojnë bukur është unë Elbasan, dje unë i ka në Tiranë, ke vllaj jeton atje, që u mhisen, shkuam edhe në Durrës, që u mhisen ke njerëzit tonë. Kështu që tradita nuk ka humbur. Ca rituale, kështu të njerëzit tanë. Edhe presim sot manifestim madhështor të sheshe Genshër, ku mua më thanë Ismail, dil këto ditë, po atë ditë mos dil. Pse e thashu? Sepse ka shumë njerëz. Është qyteti i gjithë atje, po për këtë kam marrë pas. Ajo është e bukur. Ajo. Unë thashëm për këtë kam marrë. Që edhe pres me shumë kënaqësi sot festimin. Ne e thamë edhe pak në fillim që ju në lokalin tuaj keni futur traditën nëpërmjet tavës së kosit. Keni menduar ndonjëherë të fusni ballakumën? Apo ti tregoni gjermanëve për këtë festën tonë? Kjo është një ide që e marrë tash spontan nga ju. E të e vërtet, se unë mund të filloj nga një janari atje, e ti them, në këto data, për shumë një javë resht, do të gjeni një mbëlsirë tradicionale të qytetit tim, këtu në lokalin tim. Kjo është ide. Mirë, okej, okay, në regull, nëse do të abonit. Tavkosi vinë kërkojnë akoma. Akoma tavkosi Elbasani, thonë. Kërkohet dhe pëlqen. Do thotë tavkosi Elbasani, them, unë Elbasani është qyteti im. Edhe i shpjegoj tav kosi çfarë është, i tregoj sa vjetër është kjo dhe që e përdorin gjithandej në Turqi e kështu. Shes pak më nduna. E kuptoj. Flas më tepër sa çdi këtë drejtim. Kur vjen puna për Elbasan, mos më luaj. E megjithatë kam përshtypjen që nëse do duhet të fusësh në menun tënde ballakume duhet të marrësh ato enën tipike, kështu që ke shumë gjëra për të bërë sa më mirë. Filloj në usja i mirë të banë të një. Mire ke që duen gjitha. I thashë une, fillove për balëkum e nëzore bukë misi. I thashë të më gërë vetë më kosë, thashë i thashë të bajmë shesh. Sepse kanë ato hilet e veta, më besoj që e mbani më nga... Nusej me shka Tirana dhe nuk... E drejtë. Ndërkoj, gjyshe tona kanë ditur t'i bëjnë me ato sekretet tipike të balëkumet. Atë, se më thanë të ashtë do t'ja pun, do t'ja pun 4-5 për me vetë në Gjermëni. I thashë unë dua balëkume nga një nën Elbasanës e ti ketë duart gjithë rruda. Dhe në fakt, më dole në temë, sepse sot do tjetë festivali balokumes,
në qendër të qytetit, në murin e Kalas, ku zonja të qytetit ton do të përgatisin ballokumet live për të gjithë miqtë që do të vinë. Do të bëhen dhe do të piqen ballokumet për të provuar të gjithë ballokumet e vërteta të Elbasanit. Kështu që mund të zgjedhësh duart e secilës për të parë kush është më me rrudha, për të parë edhe për të shijuar ballokumet e vërtetë. Më parë pyetë çfarë të veçantë pe në këtë. Ja, kjo është e veçantë. E drejt, do ta shohim këtë, nuk e kemi parë ende, por është për të parë. Kemi besim ato nënat tonë, ato gjyshet tonë, me ato duart e arta, e kanë rritur dhe e trashgojnë. Edhe ti fillot bësh veten, apo ke filluar? O, sigurisht. Na e do tradita, kështu që. Ismail, falenderoj shumë për këtë bisedë këndshme, për kujtimet që solle, dhe më vjen mirë që ke zgjedhur pikërisht të ta festosh ditën e verës, jo nëpërmjet kujtimeve, por duke ardhur në vendin e festës në qytetin e Elbasanit. Të falenderoj shumë. Unë mora pjesë edhe në festën e ditës verës, që organizoi qyteti. E di që më bëri përshtypi që u kënaqja shpirtërisht. Unë si takoj asë një partije. Partije ime, thëmë, Shqipëria. Po atje takova shumë e shumë njërës të partive ndryshme. Po sepse edhe, festat nuk kanë partije. I thoje me humor. Për që mi thash edhe Mihal Gjikës futbol. Po ti të rathar, shdo të këne i thash. Në sensin e humorit, kjo është gjë shumë e mirë. Kje Elbasani, kur feston, feston i gjithë bashkë. E drejtë. E drejt, kështu. Sepse kështu është tradita dhe kështu do të vazhdojmë, dhe sa mirë që e vazhdojmë të tradit. Të falenderoj shumë dhe të ftoj që bashkë me mua të ndjekim një material mbi koncertin e këngëtare së madhe Eda Zari, e cila para disa ditash ka qënë në qytetin e Elbasanit, në teatrin Skampa, duke sjell një koncert të mjaft të bukur dhe të veçantë, sigurisht në bashkëpunim edhe me orkestrën e harqeve të Elbasanit. E ndjekim dhe rikthehemi, pse jo, për të bërë mbylljen e emisionit dhe për t'ju lënë të gjithëve ju të bëheni gati për të dalë në qendër të qytetit edhe për të festuar atë që është e mrekullueshme, ditën tonë të verës.